се дюполюваме, шум сукцес на работа нешки. Се ще видите дюме джаштам лейтурю. По ме тонë të drejtën, ка qenë një vit imi mrekullu shumë. Si pas me, jam shumë i knaqër me këtë vit. E tash, në fund të kampionatit, në gjysëm të fund kampionatit, kam pasu disa lendime, mirë po, ka qenë një vit i mirë për mua. Ka dhe risi, kam zgjedhur reprezentacionin e Maqedonisë të luaj. Pra, ke zgjedhur të luash për kombëtarin e Maqedonisë? Po, po, gjithë shka është gati, kam marrë dhe pasaportën Maqedone, dhe gjithë shka ka përfunduar, do t'jemi gatshëm të japë më të mirën për kombëtarin Maqedone. Në përgjithësi, ka qenë një vit i mirë për mua. Me qenë se nisët me Maqedoninë, përse zgjodhët Maqedoninë? E kishtë po, dhëmëse në Kosovën, Shqiprinë? Ta them të detajtën, kam pas ofertë, kam pas thire për i kombëtarë të Shqipnisë, U21. Mirë po, kam prit, kam qeni lënduar dhe nuk mundur që bashkan gjitëm në atë ko, pas taj kam prit të marrë ofertë sërish, mirë po s'ka pas ofertë, s'ka pas asgjë, nërsa Maqedonia më ka bëtë të nkuën presion të luaj për Maqedoninë, dhe pa me nduar dyar pranova dhe Kosovë, jam i gatsh. Kosovë, nuk ju kontaktu unë? Jo, nuk kam pas kontakt për i Kosovës, dhe kam pranuar Maqedoninë dhe jam shumë i lumtur pse kam pranuar Maqedoninë. Fillimisht do të luash me U21 të Maqedonisë apo? Po, tash jena në kampionatin evropian në Poloni që do të luajmë. Jemi kualifikuar për Maqedoninë. Po, jemi kualifikuar. Shpresoj të jam i gatshëm të jap më të mirën me kombëtarën maqedone, të jem në formë më të mirë dhe të jetë gjithçka në rregull. Me siguri do të dalësh në kombëtarën atë Maqedonisë. Shpresoj me punë gjithçka rrihet. Do t'jesh lojtari i parë nga Kosova që luan për Maqedoninë. Po.